sapo kemi mbërritur në Kalas, një ndër fshatrat më të vjetër të zonës së Delvinës. Ai shfaqet hershëm në dokumenta, të paktën që prej shekullit të 15, kur sipas regjistrave osman, përbëhej nga 44 shtëpi. Një numër i konsiderueshëm ky, po të kujtohesh se të dhënat i përkasin thuajse 600 vjetëve më parë. Kalasa është vetëm një prej vendbanimeve të zonës, sepse ajo përbëhet edhe nga fshatrat e tjerë, po kaq historik, siç është Tatzati, Vergoja e Merradh. Por vizita jon nuk ka lidhje me historinë, por me të sotmen. Banorët prej kohësh janë përfshirë në një betejë të re. Betejën për të mbrojtur fshatin e tyre. Cila është betejë juaj? Është një betejë shumë vjeçare që e përjetojmë këtu, se është ndërtuar një hec në fshatin Sasaj, ndërkohë aty ka një kontrat të bërë, pa menduar mirë që është në dëmin e krejt zonës, se lumi që ka një rrjedhje jo deri diku të mjaftueshme, ata marrin gati e mbi masat e duhura. Neve nuk kemi asnjë kontratë që të shikojmë se sasasi im duhet të marrë tuneli hecit Sasaj, sasasi duhet të marrë neve si banor komunitet këtej, dhe nuk jemi fare të informuar për të sasi ujë. Po nga punimet që ata bëjën sot, edhe tregon vetë fakti që ata çdo gjë kanë zgjeruar, çdo gjë kanë çuar, që tregon që edhe kanalizimet i kanë, mund të them edhe i kanë difishuar, për arsye që mund ta marrin komplet të tërë. Por shumë bërë bujësin, si bëhen zonë? Kanë gjelë gjitha tokat, kanë gjelë djerë, të pambjellura, sepse në Behar, në verë, këtu kapaciteti ujtë është i pamjaftueshëm, që të përballoj vaditjet, gjithë që njerëzit e bjen direkt në ndeshën direkt me dëmin e tyre ekonomik. Është vendi ku buron lumi i Kalasës, i përfshirë në listën e monumenteve të natyrës, dhe po këtu, po kryen punime të reja për hecin e Sasajt, si që mërtohet zyrtarisht. Por banorët pretendojnë se këto ndërhyrje po realizohen përtej lejes përkatëse të autoriteteve. Nuk e kemi ndjenë kontratës se nuk na i japën, kemi kërkuar dhe nuk na i kanë dhënë. Sa ujë do marrë, se ata duke bërë zgjerimin e kanalit, ajo bëhet vetë, mendojmë që bëhet vetëm për efekt për të marrë gjithë lumin. Edhe e fundit, po kryen gjithë të punime, po hidhe qindra metra kub beton dhe nuk ka asnjë tabel. Nuk ka një numër leje, nuk ka digjon çfarë mund të ketë si janë rregullat shtetërore. Ajo që neve u ngritëm dhe na u nisë si pretekst kryesor ose si shqetësim kryesor ishte shkatërrimi i rrugës të aksit Fushvëri Kalas. Tani vjen firma e tecit me mjetet e rënda dhe do të na shkatërroj. Na merr ujin, na shkatërron dhe rrugën. Na merr jetën, me fjalë, me pak fjalë është jeta. Prej vitesh tashmë zona i ka ndjerë fort problemet me marrjen e ujit nga heci i ndërtuar më se një dekadë më parë. Një faktor ky që sipas banorëve ka ndikuar edhe në masakra të vërteta mjedisore, si shtregojnë këto video të vitit 2022. Jam pamje që dëshmojnë forcën tronditëse të ndërhyrjes mbi natyrën dhe reagimin, po kaq tragjik të saj. Madje banorët theksojnë se me ndërhyrjet e reja që po kryhen, synohet të shkohet edhe më tej, duke rritur kapacitetin e marrjes së ujit, çka do ta disafishonte
impaktin shkatrimtar mbi ekosistemin dhe minimizuar burimet ujore, kaq thelbësore për jetën në këtë zonë. Ndërtimi urave të reja më të larta dhe zgjerimi i kanaleve e ka rritur dyshimin e tyre, shtuar këtu edhe paqartësinë lidhur me kontratën përkatëse. Një pjesë e lumit është marrë që para 11-12 vjetësh. Po. Sa ka ndikuar kjo në zonë? Marrja e lumit ka ndikuar në përmasa katastrofale për zonën tonë. Mbi bazën e kushteve që kemi, thuhet se ai lum, pasi e derdh ujët, pasi e shfrytëzon, e derdh në lumin Llagaricë. Kush ki lumin Llagaricë në kohë? Unë nuk e di. Sot lumi ka prurjet e tij normale, sepse si pasojë e protestave, portat e hecit janë të hapura. Në ditë të tjera, pamja është krejt e ndryshme. Prej kohësh banorët janë ngritur në protesta, kanë kërkuar ndërhyrjen e autoriteteve, kanë denoncuar punimet, dëmtimin e natyrës, por edhe rrugës që lidh të fshatra, ku makinat e tonazhit të rënd iknin e vinin në vazhdimsi. Ata po kërkojnë me çdo kusht të mbrojnë fshatin, zonën, vazhdimsinë e jetës, që sot më shumë se kurrë rrezikohet nga ndërhyrjet pa kriter. Banorët kanë përgatitur edhe një kallëzim penal, që përfshin veprat e ndërtimit të palishëm, ndotjes së ajrit, ujrave dhe tokës, dëmtimi habitateve të mbrojtura dhe shkatrimi i rrugëve. Do ikim të tërë dhe këta 5 veta që janë këtu në qofse pritet ujit. Sot, sa ujra kemi, sa burimi, sa ka burimi, sa buron të pika, dhe sa uj ka metro për sekund, sa i takon atia, ta marim e liqë, nësa pjesa tjetër të derdhet në shtratë në lumin Kalasës, që të potesën e njerëzit të ketë uj, që të kthehet jeta, të ringjallet jeta, se po për e ujit ikujmë. Vaj është ullishtja që vaditet me këtë ujë dhe blektoria që është që pin ujin beharit, këto janë di gjëra, do me thënë që majet ki fshat. Lumi dikon shumë se shtuj, ujë të magjallë, do me thënë plus të tjera të mbjella që ka. Ata e duan fshatin e tyre, kanë investuar për sheshin dhe po kështu për rrugën që e lidh Kalasën me aksin kryesor, duke treguar fare qartë se dëshira e banorëve të mbetur, e po ashtu atyre të larguar, është që Kalasa të mos shuhet, por përkundrazi të qëndroi ashtu siç ka qëndruar që në krye të herës. Heqja e ujit ka shkaktuar një dëm të jashtëzakonshëm dhe të parikuperueshëm. Atë që natyra e ka ndërtuar me qindra me mijëra vjet, ne e shkatruam me një periudhë shumë të shkurtër. Njeriu pa ujë dhe pa diell nuk mund të jetojë, po uji është baza e jetës. Në këtë situatë, kemi kontaktuar me shoqërinë e cila administron këtë hec, duke kërkuar një reagim zyrtar lidhur me pretendimet e banorëve të fshatrave Kalas, Tatzat e Mtej. Sipas përgjigjes që kemi marrë, punimet e reja po kryhen në gjurmën ekzistuese të derivacionit dhe nuk synohet një rritje e sasisë së ujit të devijuar nga lumi i Kalasës. Punimet sipas kompanisë po realizohen për të përmirësuar strukturën teknike, minimizuar humbjet dhe një sër parametrash të tjerë, sipas një problematike të hasur më parë edhe nga vetë banorët e zonës. Kompania pretendon se nuk ka shkelur në asnjë moment kontratat apo marrveshjet dhe i ka kryer punimet brenda dokumentacionit me të cilin është pajisur nga autoritetet përkatëse. Si qëndron e vërteta, është fakt se autoritetet, në rastin konkret shërbimi pyjor, ka penalizuar kompanin me një gjob 4 milion lek, si pasojë dëmit të shkaktuar gjatë ndërhyrjeve më të fundit. Përplasja mbetet e hapur. Banorët theksojnë se nuk do të tërhiqen pa arritur një marrëveshje të qartë që nuk dëmton më tej zonën e tyre. Tashmë u takon institucioneve përgjegjëse të bëjnë punën e tyre, duke marrë parasysh qëndrimet e banorëve, që nuk mund e nuk duhet të lihen më njanë. Shpesh në mjaft të rastet të tila ku do në vend, autoritetet për katë se cilat duhet të monitorojnë gjithë shka, mbyllin jo një, por të dy sytë,
se cila është arsyeja kjo duhet hetuar. Por është fakt se siç këtu në këtë zonë, edhe zonat të tjera kanë protestuar apo po vijojnë të protestojnë shumë fort. Për Shqipëria Tjetër, Marin Mema.